Kryeministri Edi Rama nga Athina u ka dhënë mesazhe migrantëve shqiptar që mos të harrojnë se janë nga toka e Shqiponjave. Rama ndër të tjera tha se pasi vendi ynë të antarësohet në Bashkimin Evropian, të gjithë shqiptarët do të ndihen të barabartë me çdo europian. Sot ju i duheni vendit më 11 maj për të vënë vulën mbi gjithë këtë proces që ne së bashku kemi ndërmarrë me shumë seriozitet. Është detyrimi çdo prindi që të jap fëmijëve pasaportën europiane dhe t'i thotë mësoje gjuhën, kulturën greke, mësoje gjuhën italiane, mësoje të gjitha gjuhët e Europës, por nuk e nevojë të ndryshosh atë që je dhe që e ke të shkruar në pasaportën tënde shqiptar. Me këtë pasaport që unë jo të mytat, të bëra të mundur duke u bashkuar me Partinë Socialiste më 11 maj të 2025-s, ti ke mundësinë të shkosh në çdo vend të Europës dhe të respektohesh si europian i barabartë mes europianëve, sepse kur ne, prindrit, u detyruam të bëjmë punën që ti bëje, bir as nuk mund ta imagjinosh sot. Nuk ke nevojë që Shqiponjën në flamurin e kuq të harroni, apo aq më keq ta ndërroni. Ju do të jeni gjithmonë Shqiponja, tha Rama. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.